Qysh i ka ra dilli. Yje. Po. Për mëngjesin tuaj të fundit në shtëpi, vëllai i madh ju fton të dilni në oborr për të shijuar orët e mbetura së bashku. Lori Cafe, me 30 vjet pasion, sjell për ju Brunch by Lori Cafe. Faleminderit shumë, shumë faleminderit Lori Cafe, ta zemër. Faleminderit Lori Cafe. Shumë faleminderit. I preferuar në shtëpi. Te lokali jon, Me pre, zi te po lokali im. presim të Hajde mi hamë. pres. E mos nxotu mi prek senet e mia, Lokali vi shpiroj është i yti, i yni, i të gjithëve ne. Hajde, hajde. Syzet. Marrim syzet. Ho! Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi! Mirëmëngjes, mirëmëngjes. O, zot sa e bukur. Faleminderit shumë. Si e? Mirë, si e. Si kaloni? Faleminderit shumë për mëngjesin. Je? Sa bukur. Është i gjithi për ju. Unë do ikit vishën një çik, se jam si... Mirë, ik, Edhe unë do të vish ulem. Si e? Mirë, faleminderit. Je lodhur? As pak. Juve mirë? Mirë, mirë. Si ditë e fundit sot? Ky është filxhani im. Ja të vite ai i çmendur i Gjesti. Ë Hajdeni. Ah, a do na shërbesh? Jo, mos na shërbesh, se i bëjmë vetë. I bëjmë vetë. I bëni vetë? Po, Si mos u doni lodh. mi. Mos u lodh. Me çfarë është? Atë e ke me vezë, me proshut, edhe me avokado. Avokado, po. Po kjo e bardha sipër? Është një salsë holandeze. Okej. Hajdeni njerëz! Jo. Po ta mbylli! Si jeni? Mirë, faleminderit, po juve. Mirë dita. Oh! Jetë! Jetë! Jetë e ekuilibruar. Dëgjojnë çik. Është 10:20. Ka shkrirë një çik nga dielli, po t'i bëj një gjë. Dëgjo. Oh! Ua, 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 Është ua. surpriza ajo, e. Si bëhet? Hajde moj këtu, hajde këtu moj, hajde. Hajde këtu, është surpriza, do dali më vonë, hajde Dali me këtu. së Markosin! Hajde këtu. Si ka mundësi, mo, si ka mundësi, nevriku i vogël. Ulu aty të paktën. Lori Kafe, faleminderit shumë. Ju bëj sa më Nuk mirë. dim që të bëjmë, do me thënë. Pse i meritojmë ne të gjitha këto e ce gjeje, po Vjen ai nejse. tani Mogli vogël. Jo, Moglin... Prej të rregullojmë këto, hatarat që kemi.